Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Vjen për të rregulluar dhëmbët në Shqipëri, italianin ndron jetë pak minuta pas ndryrjes. Një i moshuar italian ka humbur jetën në Shqipëri vetëm pak minuta pasi kishte vendosur një implant dentar. Lajmi bëhet me dije nga presidenti i Shoqatës Kombëtare të Stomatologëve të Italisë, të Barit dhe Bat, Fabio De Pascalis, i cili paralajmëron italianët të mos qoshen nga shërbime dentare me kosto të ulët jashtë vendit, pasi sipas tij mund të kenë rrezikshmëri të lartë. 71 vjeçari Agostino Selitri kishte ardhur në vendin tonë për të vendosur implantin dentar dhe nuk mundi t'i mbijetojë. Premtimet për ndërhyrje dentare me kosto të ulët fshehin gracka dhe rreziqe që nuk mund ta anashkalohen, thot dentisti. Rreth korrelacionit dhe implikimeve që mund të kenë shkaktuar ndryrja, shton ai, e ndjej për detyrë në emrin tim dhe të gjithë kolegëve të bëj thirrje për kujdes dhe vëmendje kur vendosin të ndërmerrni një udhëtim për turizëm dentar. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.